Sekretari i përgjithshëm socialist Gramoz Ruçi ka pranuar përgjegjësitë e tij për humbjen e partisë në zgjedhje. Ndryshe nga ish-kryetari Fatos Nano, Gramoz Ruçi nuk fejsoi vetëm Partinë Demokratike, median dhe aleatët, por dhe kryesin, krerët e partisë në rrethe dhe i qeverisin e socialistëve. Sikur vetëm të gjithë kandidatët antar të qeverisë dhe antar të kryesisë fitonin, ne do të kishim 10 mandate më shumë, pra do të ishim fitues. Sikur vetëm gjysma e kandidaturave antar të komitetit përgjithshëm drejtues të fitonin, pasi gjithse ishin 20, ne do të ishim përsëri fitues. Sikur vetëm të gjithë kandidatët kryetar të Partisë Socialiste në rrethet fitonin, ne si e maj do të kishim një mandat deputeti më shumë dhe do të ishim përsëri fitues. Këto shifra flasin qartë për përgjegjësinë e gjithsecilit prej nesh në rezultatet negative të arritura në zgjedhjet e trekorrikut 2005. Unë vlerësoj se për të gjitha këto mangësi përgjegjësia nuk është vetëm e kryetarit të Partisë Socialiste të Shqipërisë, por e të gjithë organeve dhe strukturave drejtuese të partisë në qendër dhe në bazë. Në mënyrë të veçantë unë dua të theksoj këtu përgjegjësinë time si sekretari i përgjithshëm i partisë dhe i shokëve të tjerë sekretar të kryesisë së partisë dhe të komitetit përgjithshëm drejtues. Kjo përgjegjësi është direkte për kryetarët e partisë së rrethëve dhe i strukturave drejtuese të partisë në rrethë dhe në zonë ku rezultatet e PS-sh ishin më të ulta se objektivat e përcaktuar.